Vendimi i gjyqtarit Fiorella Davidhi për lirimin e liderit të opozitës Ali Berisha shkaktoi reagime të shumta në radhët e demokratëve. Sekretari përgjithshëm i Partisë Demokratike Flamur Noka në një prononcim për mediat nga Silia Blu deklaroi se vërteta vonon, por nuk harron, ndërsa theksoi se liria ka gjithmonë një çmim. Sipas Nokës, lideri i opozitës është i lirë dhe falqëndresës së demokratëve. Kush qëndron? Kush lufton për të drejtën dhe për të vërtetën? Do të vi një moment që do të triumfoj dhe do të fitoj. Presioni i opozitës dhe i qytetarëve të vendi e detyroi më në fund edhe narkodrejtsin që t'i jap fund një sage vuajtjes për opozitën. E pa që Strasburgu po çelte dritën jeshile dhe do të arzonte të gjithë vendimet e narkodrejtsis dhe u ngutë që në tentativë për të shpëtuar fytyrën e vet. Kryetari i Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike Edi Paloka deklaroi se lirimi i Sali Berishës është një hap i madh drejt fitores dhe se rezistenca e tij, por edhe demokratëve, i arriti qëllimit. Sot është festë për demokratët, nesër rifillojmë aksionin, edhe më të fortë, edhe më fuqishëm. Flutra i përplasi krahat në Washington. Valet po vinë tashi këtej pak nga pak. Rezolutat e DCI-s, EPP-s dhe së fundmi qëndrimi i gjykatës së Strasburgut sigurisht që kanë rolin e tyre. Besuam dhe sot të gjithë ne kemi marrë një, le të themi, një vlerësim edhe për qëndresën tonë. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike Gazmend Bardhi deklaroi se revokimi nga GJKO i masave kufizuese ndaj Sali Berishës është vendimi i duhur ligjor, ndërsa theksoi se kjo është një fitore politike e Sali Berishës. Afërsisht një vit pengesë antikushtetuese e aktivitetit politik të liderit të opozitës është mjaftueshmërisht e rëndë për të toleruar të bëheshin më shumë. Kjo është një fitore politike e Sali Berishës që luftoi dhe fitoi. Edhe nën kryetarët e Partisë Demokratike Luciano Boço, Erd Pilik Bashi dhe Agron Çekmarkaj përshëndetën vendimarrjen për heqjen e masave ndaj Berishës. Boço shkruan se Partia Demokratike kalon tani në një stad të ri. Çekmarkaj thotë se fitoria e Trump në Amerikë vjen edhe në Shqipëri, ndërsa Pilik Bashi ironizon duke theksuar se u desh një vit që gjykata të kuptoi se arrestimi i Berishës ishte antikushtetues. Të të njëjtën linjë u shprehen edhe deputetët Albana Vokshit, Ritan Sheu, Luan Baçi, të cilët deklarojnë se me Berishën e lirë do të çmontohet përfundimisht regjimi. Një reagim ka bërë edhe drejtuese politike e Partisë Demokratike për diasporën, Josefina Topalle, e cila shkruan se forca e së drejtës është më e madhe se pushteti i padrejtësisë. Ndërkohë drejtuesi politik për Tiranën Belind Kolliçi deklaroi se pas këtij vendimi farsëran, ndërsa thuajse të gjithë deputetët, përfaqësues dhe eksponentë të lartë të Partisë Demokratike dhe opozitës përshëndetën lirimin e Berishës.